Përshëndetje, unë jam Krisi, alias At Made by Stern, jam artiste svizërës dhe jetoj në Kosovë ka 4 vjetë. S'jam shqiptore heq, e kam su gjuhen, edhe Meeting of Styles me ka prunë Prishtinë edhe tani vendosa me najtë se atmosfera, njerës edhe qyteti për veti është shumë mirë edhe më pëlqenë qashtu. Jetoj këtu, tani ju kam pru para murin tem, veprime që kam kry si vjetën Meeting of Styles, edhe kaq, shpresoj që ju pëlqen. Jo, është shumë e kam vizatu para këtë vizatim. Se nështë pare e kam marrë pjesë prej filimin në Meeting of Styles, pra e kam veç për Meeting of Styles në 4-5 copa në për qytet. Edhe tani e kam më kry edhe shumë projekte me klientat, me institucionat, edhe e ki veprimet e mija, herë knej, aranej. Si për shambull një që më bënë këgja krenar është në observatorit Prishtines, se u konë 20 vjetë që su konë në përdorim, edhe kanë rehabilitu edhe më kanë thirë për me kry veprimet artistike brena kula që shkonë në artë të observatorit. Në film ke pak ma veshqirë, tani mas 4 viteve për shkak Meeting of Styles njerëz e kanë eduku për artë pak, edhe tani më hecë puna mirë, që jam shumë gëzune. Nuk jam njeri pares, jam njeri kohës, edhe këto projekta që bëj në koha saktune, më japin mundësi edhe me jetu edhe me shiu. Këtu e kam pas mundësi me zhvillu një shoqni, me një diçka ma familjar, ma afërt që s'mu isha me gjetë në Svicër, edhe veç për këtë shkak ja vlenë shumë. Që e kam dash me bënje yin e yang, do me tonë pjese bard me pik zez e pjese zez me pik bard. Kjo më ka inspiru faktin që duna me gjetë balansën në gjithë shka, duna me toleru njerëz. Mu konë thjesht kjo është, do me tonë, një alegori të lidjen tem dashurisë, se jena dy njerëz prej dy kulturat e ndryshme dhe të në kohën duna me adaptu të njeri tjetri. Edhe lypë shumë punë, prapë është vështirë, po është kënaqësi në fund. Edhe me gjithë këtë balansë edhe këtë tolerancë të qelë horizonat, edhe në të qelë mundësi me zhvillu vetë edhe me zhvillu tjerëve, edhe me inspiru tjerëve. Edhe çka më bën krenar ma shumë është nëse dikush e re inspirohet ka parkurin tema, dhe në që shenë që okej, është vendi ju e pritur për me ardhë, po e ka japë dëshirë dikujt me ardhë, edhe me bo njerës që janë këtu pak ma krenarë, për shkak që hej një Svicerane u ardhë këtu me jetu, nështë ta ka ditë që ka ma te për që sa mendojnë na. Gjuhën Shqipe se kam pas ide para se me ardhë, pra e kam su ka daldale me njerës, me si fmit pak a shumë të këshyrë situate, edhe po fol tre gjuhën tjetër që nështë ta më kanë dimu me mësu gjuhën Shqipe ma shpejt, se shumë vështirë është, po është edhe shumë lezeqme, me pëlqen të për me fol këtë gjuhë. Si di, me pas mundësi, me thonë ndikuj të ha zemrën, për shumë, është diçka shumë e lezeqme, pra pse jo me mësu edhe me ditën. Po qëndrojë në Kosovë, besoj për hapat gatë, se di dhe rikur, po e kam edhe projekte të ndryshme që janë tani në përpjekim, dhe do me tonë ka punë, ka që ka me bo, besoj që është edhe mirë me pas artista si une në Kosovë që mujnë me japë në i shambëll për rini, me kalzu që me njek andrat është punë, është vështirë, së është që kam su gjuhen ose që kam ambjet du ka qlet, u konë vështirë her pas her, po ja vlenë, sepse
kur mjek e shon drejtuja, je plotsune, a den je njeri mirë, pastaj je lumtur.